Policia vendore e shkodrës prej kosh është vënë në shënjës tërsa i përket në gjarjeve kriminalet ndodhura brënda tre muajsh me gjasht të vrarë dhe dy të gjdukur. Në fakt, sot më shumë se kur dhe i dhuria vendore e policis shkodrë ndodhët me shumë vështërsive për një sërë arsy të rëndësishme. Në vend që e policia të njohë për njërësime të qofë në organik, por edhe logistik, në policinë e shkodrës ka ndodhër e duke për hapa pas. Burime pranë policisë bëjnë me dije së aktualisht, janë 23 oficer mangut në organik, Mund të duket një numër jo shumë i madh, por në fakt për drejtuesit e policisë është një mungesë e konsiderueshme me 23 oficerë më pak. Policia e Shkodrës ka nevojë për rritjet numrit të forcave, kjo jo vetëm se nuk ndodh, por lihen mangut 23 vende oficerësh. Një sakrificë e madhe është për efektivet e policisë rrugore, të cilët janë të detyruar të qëndrojnë në punë me orare të stërgjatura gjatë fundjavës, si pa marr asnjë qendark më shumë në pagën e tyre. Prekohesh Ka nevoj që numëri i policëve rrugorë të shtohet për të mbuluar një dëritori vendore si Shkodra, por kjo nuk ka ndodhur. Po ashtu, nga dëritoria përgjithshme e policisë së shtetit Shkodra, shiet si një vend internimi, kur në fakt duhet ishte e Specialistët më të mirë shpesh lëvizen dhe i qytetetve të tjera, dërsa në Shkodrë dohtë që të vinë efektiva po inspektor, jo me shumë aftësi të mira, të cilët nuk janë të përstachën për qytetet si Tirana apo Durthi dhe më pas i sjeli në Shkodrë e gjithë kjo si një dëmë të madhë në punë e policisë mjëftuar, së shkodrës. Për mos mjaftuar, shetsuës është situata dhe saj përket logistikës e forcave të policisë së shkodrës dhe po ashtu mjedeve të drejtorisë vendore. Forcët e policisë kanë mangësi të theksuar në logistikë duke ja vështirësuar punë e tyre dhe duke të të që të punojnë ma do kushte pangridur zërinë. E një të gjë, ndodhë me mjetet ku shpesher për mungesa polisët për dorin makinat të tyre private për shkuar në vendjarje, ashtu si që mjetet aktuale nuk janë të përstaqme për punën e policisë. Disa heri janë dërguar shkresa për këto probleme, por dheri me tani nuk ka zgjidhje.